Drejtuesit e automjeteve për të përfunduar punët e tyre parkojnë vend e pa vend. Në rrugë të ndryshme të qytetit shohim mjetet parkuara dyshe apo drejtues cilët ndalojnë në rrugë dhe bëjnë muhabet. Në lagje të ndryshme të Pogradesit gjithashtu shohim dhe mjete të cilat parkohen në vendet papërshtatshme duke krijuar problem të lirë në qarkullimin e automjeteve, por edhe mund të jenë kështu një burim aksidenti për këmbësorët. Drejtuesit e automjeteve duhet të ndërgjegjësojnë dhe të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, por në të njëjtën kohë institucionet përkatëse duhet të marrin masat e duhura, ndërkohë që sezoni turistik është shumë afër dhe qyteti ligjenor frekuentohet nga turistë shumë. Parkimi i gabuar nga ana e drejtuesve të mjeteve sjell kaos në trafikun rrugor, sidomos fundjavave, por krijon edhe problem në qarkullimin e këmbësorëve. Institucionet përkatëse duhet të marrin masat e nevojshme për sezonin turistik i cili do të hapet shumë shpejt.